Hajde. Frank Lampard. Valla, mesfushori i mirë, ka jep shumë gola. Uh, u konë lojtar kyç, kisha thonë, garant vinë do, do të forta, që ata po tham 7 dikun. Okay. Luka Modric. A, Luka Modric i mirë, dikun 4. Okay. Andrea Pirlo. 5. Steven Gerrard. Mm. Masi e thash Steven, jo masi e thash Lampardin 7, a? Po e qes këto në 6. Xabi Alonso. Lojtari, lojtari i mirë, po nuk është që është qaq, por mu nashta, nashta kisha thonë 8 këto. Sergio Busquets. Pa Sergio Busquets, por mesfushor shumë i mirë, kisha thonë tresh. Zidane. Zidane kisha thonë nesh, valla, se është legjendë dhe konë super lojtar. Andres Iniesta. Dysh, e du shumë, më pëlqen. Toni Kroos. Pe, pe bjen edhe super lojtar, po bjen me qitë nën, s'kanë qare. Edhe në fund Xavi Hernandez. E, ja, vëshë që edhe dhe, që kisha ndru nashta na i kanë me to, po, po i bjen me qitë në dheç.